dashur miqë, selam aleikum. Mirë se takohemi drejt për drejt në emisionin Freskia e Ramazanit. Ky është emisioni që na shoqëron çdo ditë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit për të bashkë biseduar me ju, për të pranuar brengat tuaja dhe mundësisht për të dhënë përgjigje nëpërmjet të ftuarve tanë të cilët i ftojmë çdo ditë këtu në studion e emisionit ton. Sot me ne është hojt Sadat Rrustemi, me cilin në fillim të emisionit do të bashkë bisedojmë pak lidhur me 10 ditën e fundit të Ramazanit e më pas do t'ju mirëpresim juve që të na telefononi për të bërë pyetje. Mirë se erdhe hojt. Mirë se gjë. Si po kaloni këtë ditë? Mirë? Mirë shumë. Dhe sonte pra po fillon po hym në 10 ditën e fundit të Ramazanit. Çka do të thotë kjo për besimtarin? Bismillahirrahmanirrahim. E falenderojmë Allahun e madhërishëm, e përshëndesim Muhamedit alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Do thotë është një gëzim shumë i veçantë, është një përjetim shumë i veçantë për faktin se janë mbledh të gjitha energjitë, janë mbledh të gjitha potencialet, përgatitjet për dhjetën e fundit, duke ditë se ky është kulmi i garës. Praktikisht këtu garusit e shpërhin vullnetin e tyre dhe e manifestojnë qëndrimin e tyre në karshi Allahut. Prandaj dhe dhjetë i fundit, ashtu që edhe e dim, kemi si hariqe të veçanta nga pejgamberi alayhis salam, se e ka përjetu pak më ndryshe nga ditët tjera. Domethënë edhe ka përjetu, edhe ka manifestu, edhe është përkushtuar në mënyrë të veçantë. Veçohen edhe ditët apo vetëm netët? Veçohen netët e 10 të fundit, po ditët janë pjesë e tyre, që i bie se tash angazhimi i ditës është pjesë e natës. Që do të thotë se ne gjatë ditës grumbullojmë energji me qëllim që natën ta jetojmë, domethënë, ose ta gjallërojmë, thonë më mirë, ashtu që ka thënë edhe Aisha, Allahu qoftë e kënaqur me te, se kur hynte 10 i fundit, pejgamberi alayhis salam bënte veprime ose bënte disa aktivitete më specifike. Mesin e tyre ahja lejle, e gjallëran të natë. E gjallëran të do thotë me adhurim, me ibadet, me namaz e kështu me radhë. Pastaj e zgjën të familjen, që do thotë se jo vetëm vetë, por edhe me familjen, por dhe do thotë e shtonte angazhimin e tij ose përkushtimin e tij, u shtrëngonte, e që kjo ka domosdoshmë disa komente, u largonte prej grave, që jep me kuptu se tani është koha e adhurimit, meqense se ka bëj itikaf, vazhdimisht ai itikafi përkon që njeriu të izolohet praktikisht. E këto janë ato do thotë angazhimet kryesore që i bënte në 10 e fundit. Po, hoj derisa po fillojmë këtë 10 ditë, besimtari ku duhet fokusohet më shumë tani? Po, derisa kemi mesazhe profetike të pejgamberit alayhis salam ose kemi një agjend të veçantë, ne duhet të ndalemi aty derisa përcjellin shokët e pejgamberit alayhis salam se në 10 e fundit e kanë ndryshuar çastin e tina. Praktikisht domethënë transmetojnë sahabët fillu prej Aishës radhiyallahu anha të tjerë se pejgamberi sa u angazhonte në 10 e fundit më tepër se sa në pjesë të tjera. Që i bie se do të thotë angazhimi të jetë në të gjitha format e adhurimit. Me theks të veçantë, namazi, do thotë namazi natës duhet të jetë pjesë aktive, sepse për ta faktikisht kemi edhe njohuri ose kemi edhe si hariqe të veçanta, ku është taj mesazhi gjithë përfshirës, ku pejgamberi sa më ka thonë, kush ngritet natën e Kadrit me besim të plot, duke kërkuar shpërblim, i falen mëkatet. Nata e Kadrit tani është më avesh në 10 e fundit. E kështu që do thotë përkushtimi do të jetë në namaz, në lexim të Kuranit, në përkujtim të Allahut, në lutje kështu me radhë. Qartë, në fakt nuk do të jenë 10, po do të jenë 9 ditë. Kështu që i një orës si 10 i fundit. Po. I një orës si 10 i fundit. Emërtim. Mirë, ne do të vazhdojmë tani me pyetjet e shikuesve dhe më duket se kemi telefonatën e parë në linje. Nëse është do ta mirëpresim. Alo? Alo? Po? Alo? Urnoni. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si jeni mirë? Mirë, ju si po kaloni? Jam dëshirë të bëj pyetje hoxhës. Po? Për agjërimi, atë ndihmon me mojt, se profeti Isai që qohet në Kur'an, unë jam ky për se ka net 4 ditë ka hangër pa pi. Profeti Isai Zose që e quajmë na, të gjitha atë. E qartë, faleminderit. Atë ndihmon agjërimi që të mbajsh diçka për
për martesë, për diçka për mu ka lidh fati martesë që s'e muj mu martu. Tani e konkretizove pyetjen. S'e muj me gjetë fuqi. Mirë, faleminderit. Pra, e ka konkretizuar ku dëshiron të dalë, a ndihmon diçka agjërimi në këtë drejtim? Realisht, do të thoja në dy aspekte ndihmon. Edhe në aja që realisht pyetësi e ka ngritë shqetësimin e tij dhe pyet për te, mirë po edhe në të kundërtën e saj. Që i bie se e kundërta është realiteti që agjerimi është një mekanizëm, është një mjet i gdhendjes së egos, së euforisë, së nefsit. Kështu do thotë ky është edhe mesazhi që e ka linçuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të rinjëve, oje të rinj, kush ka mundësi për juve të martohet, le të martohet. Ai që nuk i predisponon mundësitë, qofshin ato ekonomike ose të ndryshme, atëherë le të agjeron se agjerimi e zbut, domethënë nefsin e tij, egon e tij, e kështu që në këtë aspekt do thotë ndikon agjerimi shumë pozitivisht. Edhe agjerimi muajit Ramazanit, por edhe jashtë muajit Ramazanit. Mirë, po te pyetja e pyetësit, do thotë e shfrytëzojmë në mekanizma të tjerë. Do thotë nëse diku ju ka vënë martesa ose çalon ose në një farë forme ende nuk ka ardhur deri te fati i tij, shfrytëzohet muaji Ramazanit për lutje, për të afruar te Allahu, sa më tepër afrohemi te Allahu, na realizojmë kërkesat më mirë dhe më drejt. E qartë. Kemi telefonat tjetër? Alo? Selam aleikum. Aleikum selam. A po një pyetje për hoxhën? Po. Motra ka probleme me ciklin mujor, ka çrregullime për shkak të arsyeve të ndryshme. Po. Për shkak stresit, nxehtit, edhe kena dëgjuar dhe Allah që thojnë mas dhe ditëve mu shmaqëru, po... Mirë, e qartë është. Po asaj nuk po i vin rregullisht, pra i vin 2 ditë, pastaj po pastrohet, pastaj prap i vin. Kena me pyetën, a mund me lexu Kur'an më fal ose më agjeru? E qartë, mirë. E kuptuam pyetjen. Faleminderit. Ndërkohë kemi një tjetër telefonues në linjë. Alo? Alo? Po? Kam një pyetje për hoxhën? Por nani? Po më dëgjon? Po i dëgjojmë shumë mirë. Më ka dhe qika ka 3 vjetë e qatë note që e kom varros ka orë në qenë në shpe ka nejtë qatë note edhe su 3 muaj ditë ka jetu ma 3 muaj ditë e ka ngërë e da shta me abu hoxhës një pyetje. Dhe çfarë lidhje ka kjo me këtë punë? Urna? Pse e keni lidh me ardhjen e qenit? Nuk e di që atë notë që e kom varrës ka orë në shpe. E tani nuk u largu, ka na e gjithë këtë në shpe. Dhe ju ka thënë dikush që ka të bëj me këtë rast diçka, po? Po, dhe më ka thonë dikush që ka orë shpirë të asoj persone, që vajzë që ka vdek. Mirë, e qartë, faleminderit. E kuptuam, faleminderit për telefonatën. Shkuesja pyetje lidhur me çështjen e çrregullimit të ciklit. Po, çrregullimi i ciklit do thotë është i natyrshëm te një pjesë e femrave, mund të jetë për arsye të ndryshme, do thotë edhe për shkak të çrregullimeve shëndetësore, jo rrallë ndodh kjo. Mirë po sido që të jetë në rastet normale, po flasim jo për fillestaret që ballafaqohen me cikël, por gratë të cilat janë normale që kanë një stabilitet të ciklit, do thotë e numërojnë kohën e ciklit që është i rregull. Edhe nëse ka, do thotë pauzë ndërmjet ciklit, do thotë me rëndësi është me i numëru ditët të cilat janë të njohura të saj. E që standardi sillet 7 ditor. Po. I ciklit mujor, pra të ruhet kjo, do thotë të ruhet, kisha me thonë ky numër, do thotë pa marrë parasysh edhe nëse pauzon mes kohës, paraqitet cikli, pauzon një gjysmë ose një ditë vije prap, mbrana muaj të ruhet, do thotë kjo shifër, që është standard po them. E pastaj nëse paraqitet prap, do thotë cikël ose rrjedhje gjaku, ai konsiderohet i çrregull. Pra,
Që në kupton? Edhe që në kupton se në kohën kur përfundon ditët e numëruara që në 6, 7 ose 8, do thotë pastrohet, edhe konsiderohet e pastër dhe fillon me falet namazet dhe agjerim. Ndërkohë nëse i paraqitet sërish rrjedhja e gjakut, ai gjak konsiderohet i çrregull, i cili nuk e pengon domethënë as agjerimin. Nuk duhet të pres deri në 10 ditë. Jo, absolutisht. Absolutisht, domethënë shifra 10 nuk duhet mirët për bazë, sepse çdo femër e ka kohën e limituar të ciklit mujor. Standardi thash është 6-7 aty sillet, e pastaj për gjakun që është jashtë asaj që është i çrregull, do thotë normal i ciklit, konsiderohet si gjak i çrregull dhe do thotë në atë kohë do thotë duhet të falet, të agjeron dhe ka të drejtë të lexon Kur'an. Qartë, kemi tani një telefonat tjetër në linja, mirëpresim. Selam aleikum. Aleikum selam. E kem deshta ta pyes hoqën për një gjë, sot që pash në kuizin e diturisë në Peace TV, pak më herët. Po, dhe kemi mundin e me pyet në regji atje. Po, a keni pyetje tjetër? Jo, doshta me pyet për që të pyetje se më interesoj se kum dëgjua asnjëherë, dhe unë befasoj. Cila ishte? Pas nëse më hoxha më masharu pak, rreth kësaj pyetje. Po. A mundet? Po, cila është pyetja? Ke pyetja shenja e parë kiametit, kanë 4 alternativa, kanë disa pejgamber, ka edhe Muhamedi alayhis salam. E shenja e parë kiametit kur zbreca Muhamedi alayhis salam. Unë se kum nikë gjakor, tash ndoshta din hoxha diçka më msharu për këto, se u befasova kur e pash edhe ke përgjigja ke që Muhamedi alayhis salam është shenja e parë kiametit kur vjen këtë botë. Po, e qartë. Po. Ndoshta me ditë më masharu pa hoxha, Allah ju shpërbleft. Selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit. Mirë, kemi një tjetër telefonat, mirëpresim. Alo. Alo. Apo dëgjohemi? Të lutem mos u vono shumë. Mirë, ka ikur. Thot vajza më ka vdek, po atë natë ka ardhur një qen, i kanë thënë që është shpirti i vajzës e kështu me radhë. Unë fillimisht të shfrytëzoj rastin të do të ngushëlloj nënën e asaj vajzës, edhe anëtar të familjes që të jenë të durueshëm, sepse ky është caktimi i Allahut. Allahu i jep fëmijë, po njëkohësisht dhe merr fëmijë, prandaj duhet me qenë të durueshëm se fëmiu juaj inshallah është prej atyre që në ditën e gjykimit ju pret para dyrave të xhenetit dhe është prej shkaktarëve inshallah që ndërmjetëson tek Allahu për juve, prandaj duhet me qenë të durueshëm. Ndërsa sa i përket rastit konkret, kjo nuk ka të bëjë asgjë me këtë realitet, kjo është prej bestytnive realisht, që ne si musliman jo që nuk inkuadru dikush me tha se një flutur po qëndron në shtëpi dhe na kanë thënë se është shpirti. Po realisht janë bestytni që sillen e që realisht si rezultat janë të cytjeve të djallit, e që vije si rezultat fillimisht i mos njohjes së mirë të islamit. Pastaj ndodh që eskalon situata, nuk mund të bëjnë durim të mirë, lidhja jo e mirë e vazhdueshme me Allahun, pra duhet ta përkujtojmë Allahun në raste sidomos kur zemra është e prekur. Allahu në Kur'an thotë kështu: "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Sa u përket besimtarëve, zemrat e tyre qetësohen vetëm me përkujtim të Allahut. Pastaj Allahu sinjalizon, alarmon dhe thot: "Ela bi dhikrillahi tatma'inul qulub." Kujdes se s'ka mundësi të qetësohet zemra ndryshe pos me përkujtim të Allahut. Prandaj duhet që zemra të qetësohet me përkujtim të Allahut. Kur ne njohim Islamin mirë dhe jemi në vertikalën mirë me Allahun, atëherë gjërat të cilat janë anësore ose sillen prej të tjerëve, do thotë nuk i bëjmë pjesë të procesit tonë të jetës së përditshme. Çu i bie se ardha e qenit është krejtë e natyrshme. Por nuk ka të bëjë asgjë me realitetin e vajzës ose Zoti na ruaj domthonte te rikthimi i shpirtit të saj edhe një herë pranderës ose përmes qenit të kutadion, e pastaj pas 3 muajve kanë ngordhë kështu me radhë, ato janë këtë procese që kanë bënë me atë krijesë në veti. Por vdekja e vajzës është proces në veti. Një herë është ndoshta edhe mendojmë kështu është një lloj ofendimi për personin që ka vdekur. Patjetër, domthonjë këtu janë ato urtësitë që ne do të duhet unë ceka me pak fjalë ta njohim Islamin mirë, të kuptojmë relacionet mirë të ligjeve që jeta dhe vdekja janë koncept, janë ligj i Zotit, janë norma që i përcakton Zoti i madhërishëm, e që realisht ndërhyrje të tjera do thotë bëjnë ofendime të drejtë për drejtë edhe të ligjvendësit të Allahu xhela xhelalu, por njëkohësisht edhe të vetë personit i cili veç ka vdekur. Shenja e parë e kiametit, habitet shikuesja pse është Muhamedi alayhis salam, ardha e tij. Ashtu, domethënë ardha e Muhamedit alayhis salam është shenja e parë që paralemon për kataklizmin, për kiametin, do thotë veç kanë fillu sinjalet
jo tani, e jo që jenë përshkruar për data, por dërgimi pejgamberit alayhis salam vetë është sinjal apo është prej shenjave të kiametit, siç e ka deklaruar këto ose ka thonë deklarativisht, unë jam një prej shenjave të kiametit, ose do thotë bejnë jede Isa, jem dërgu do thotë në mes të kiametit, sukur se këto dy gishtrinj dhe i ka bashku të dy gishtrinit, që i bie se do thotë vetë dërgimi i tij është shenjë prej shenjave të ardhjes së kiametit. Qartë. Do të mirpresim tani një tjetër telefonues. Alo. I përshëndesim, selam aleikum. Aleikum selam, falënderit. Një jetë i vërgjëzaj shumë për emisionën të specialore dhe në Freskoni edhe agjerimin ashtë. Po na vjen mirë. Kisha dy pyetje për hoxhën e nderuar. Po. Njëra ko të bëj shumë tipet në mesin tonë, në popullatën tonë, që thëtë zotë ati qofë i falë, e jani me borgjin tim, po më shumë e jani me borgjin e huaj. Edhe një herë të lutem? E jani me borgjin tim, të konë, po më shumë e jani me borgjin e huaj. E jani me... Kështë ta ku mundur me lezu jetën time nuk më tjetë aton që shkru për konë, dikon. Edhe e pyta kishte me pastrimin e pufove. Po. E kam tjere jo për hoxhët që pastrën, kuptome se hoxha e ka dhe detyre për në thonë këtë, që është i presë atë, po kështë një person i rëndëm, që pastrën gufomën a ka se bo të këzotit i madhërishëm. Ju përshëndet dhe njerë, ju përgëzoj me emisionet ka të Ju falenderit shumë për telefonatën. Kemi një tjetër telefonues tani. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Kisha një pyetje për hoxhën rreth zakatit. Po. Desha të pyes sa takon me dhënë zakatin shembull një studenti i cili ka për qëllim me studiu shkencat islame në medrese apo diçka tjetër. Dikon tjetër. E qartë. Falenderit. Hoxh e thot flitet. Po. E janë në borgjin tim. Po, e janë me borgjin tim dhe mos e janë me borgjin e huaj. Do thot është një proverb, një fjalë që sillet, domethënë gojdhanët e popullit, çarkullon, do thot çmoti. E kemi mërri këto prej teatrëve tonë, prej pleqëve tonë që është sill kjo. Nuk ka ndonjë burim që e mbështet këto si fakt. Do të qoftë citat ose hadith që ka të bëjë drejt për së drejtë me këto. Pra nuk është një thënie burimore, hynore. Fillimisht këto duhet ta ceku. Ndërsa sa i përket domethënies, po, qëllimi është kjo. Sepse se kam dëgjuar më herët. Qëllimi është këtu, që do të thotë besimtari duhet të jetë i kujdesshëm edhe në borxhet karshi Zotit, por edhe në borxhet karshi të tjerëve. Që i bie se për obligimet që kemi ndaj Zotit, duke di se Zoti është i gjithëmshirshëm, është fals. Mund ta fal, mund ta amnistoj robën e tij. Mirë, po ai i cili shkon me borxhet e huaja, që i bie se borxh drejt për së drejti që merr para ose borxha nuk i kthen, ose i dhunon të tjerët, ose i përbuz të tjerët, ose sillet keq me të tjerët, ose ka hak ndaj të tjerëve. Ka hak ndaj të tjerëve, do thotë kjo është që realisht ka mbështetje fetare. Për faktin se ka shumë mbështetje në mesin e tyre po e cekuat hadithin e të falimentuarit që është i njohur, domethënë hadithi të falimentuarit kur i ka pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ose kur i ka njoftuar sahabët, a e dini kush është i falimentuar, kanë thënë oj dërguari i Zotit, i falimentuar është ai që nuk i hec biznesi, që do thotë nuk i hecin punë të mirë në tregti. Ka thënë nuk po ja lodoj kët, mirë po i falimentuar është ai i cili vjen ditën e gjykimit me shumë namaz, me shumë agjërim, me shumë haxhe, punë të mira, me pak fjalë, me punë të mira, mirë po. Ja ka konfiskuar pasurinë këtij, e ka dhunuar atë, e ka fy atë, e ka shoh atë. Dhe tash në ditën e gjykimit, secili prej tyre e kërkon të drejtën e tij. Dhe vjen njëri prej atyre i cili i është bërë pa drejt, ja merr vlerën e namazit, tjetri ja merr vlerën e agjërimit e kështu me radhë dhe zhvishet prej veprave të mira dhe hudhet në zjarrin e xhenemit. Por ai është i falimentuari. Prandaj ky hadith dhe të tjerë do thotë ndërlidhen në këtë gojdhanë e cila është pozitive, e cila është me do thotë si shprehje, është kuptim plotë. Do thotë përmban kuptimin dhe linçon mesazhin veti. Por nuk është ajet. Jo, nuk është as ajet, as nuk është hadith. E qartë. Kemi një tjetër telefonat tani, mirëpresim, alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Ronani. Do të një pyetje për hoxhën. Po. Gruaja do më him boles. Po. Po çfarë prit natën e kadrit? A është mirë prit natën e kadrit?
apo me hima heret. Edhe ka fat dove anaj san për mbëllet mas pari me fillu, me bismillah ato, ka fat dove në san. E qartë pyetja. Faleminderit për telefonatën, mirëpresim një tjetër telefonues në vazhdim. Alo? Alo? Alo, mirdita? Mirdita. Është emisionin të televizion një pyetje hoxhës? Po, jeni të inkuadrum në emision. Një pyetje lutem. Po shkon nuk jepet e drejta që dhe vajzat apo gratë që kanë kryer teologji të thirrë ezan në xhami. E qartë, pyetja, faleminderit. Kemi tjetër telefonues? Jo. Mirë, pyetja e dytë të shikuesit më hershëm ishte pastrimi i xhenazës nga njerëz të tjerë, jo vetëm nga hoxha, është sevap. Unë para se të përgjigjem të çështja e sevapit, dua veç një korrigjim të pyetjes se ata që na përcjellin, që tha se hoxha e ka detyrë, do thotë kjo nuk qëndron. Parimisht domethënë nuk kemi ndonjë detyrim. Është ai but kuptimi këtu. Po, mirë unë dua ta përmirësoj, domethënë nuk kemi detyrim fetar. Mirë po hoxha do thotë e bën këtë punë nga bamirësia e tij. Pra duhet kuptohet që e bën nga bamirësia, edhe nëse është hoxh i një xhamie e bën nga bamirësia e tij. Pra kjo duhet të kuptohet sepse çdo detyrim domethënë jep me kuptuar që ka norma të veçanta fetare. Ndërsa nga aspekti i do thotë i sevapit, i shpërblimit, padyshim se çdo kush që e pastron kufumën ka sevap, ka shpërblim. Bile preferohet që secili prej besimtarëve të paktën në jetën e tij ta e pastron dikon. Pra ka shpërblim, ai i cili e pastron kufumën e bën jetë për hir të Zotit, meqense është ligj i Zotit. Pra, pastrimi i kufumës është obligativ. E kush e pastron që realisht preferohet ta e pastrojnë anëtarët e familjes. Fetarisht, domethënë sipas normave fetare, preferohet me pastru anëtarët e familjes. Mashkullin e pastrojnë meshkujt, femrën e pastrojnë femrat. Anëtarët e familjes për shkak të përkushtimit që kanë ndaj tij ose ndaj saj. Mirë po, për shkaqe të ndryshme, domethënë për shkak të kanjëherë pikëllimit, mërzisë ose shkaqe të tjera ose s'është mësuar dikush me pastru, atëherë ka mundësi të bëhet pjesë e atij që e pastron, qoftë hoxha apo dikush tjetër. Kryesorja ka problem të qartë. Çështja e zakatit ta bën të japim studentit i cili ka për qëllim të studiojë shkenca islame. Nëse ka nevojë studenti, domethënë nëse ka nevojë studenti për studimet e tij, e bën të jepet nga zakati, nëse domethënë nuk ka ndonjë fond tjetër që i mbështet domethënë financat e tij. Gruaja thotë don me mbulu dhe po e pret natën e kadrit. Edhe unë uroj që do thotë Allahu t'ia mundson mbulesën. Realisht unë do të kisha përcjell një mesazh me qenë se tani veç kemi hyrë 10-in e fundit apo në 9 netet e fundit e që nata e kadrit më shifet në këto net, do thotë prej sonte deri në natën e Fitr Bajramit, mirë do të kishte më qenë që sonte të vendos. Pra mirë kishte më qenë sonte të vendos të mbulohet që netet në vijim ta presin të mbuluar. Pra ta e kryeni urdhën karsh i Zotit që nata e cila duke ditë se i referohemi natës së 27. Domthonë ka fjalë për natën 27 dhe qëndrojnë mendimet e shumicës se juristëve, mirë, por nuk është diçka krejt vendimtare. Për atë arsye pejgamberi sa më ka thonë, kërkoni natën e kadrit në 10-in e fundit ose netet e fundit të Ramazanit. Prandaj unë kisha sugjeruar që sonte të mbulohet, nuk ka ndonjë lutje të veçantë, mirë, po më rëndësisht ta e bën jetën që këtë punë po e bën për hir të Zotit, edhe do të thotë kërkon prej Zotit që ta të ketë domethënë lehtësim në praktikë. Ka ndonjë dua të veçantë apo? Nuk ka ndonjë lutje të veçantë. E qartë, kemi telefonat tani. Iku, të shohim nëse është tjetër telefonues në linjë, jo nuk është. Pse gratë nuk bën me thirrë ezanin në xhami? Unë dua edhe këtu ta përcjell një mesazh, do thotë për shikuesit se do thotë çështjet e adhurimit janë çështje do thotë hynore të përfunduara, të cilat realisht kërkojnë trajtim hynor. Do thotë çështjet e adhurimit janë fikse. Derisa janë fikse, janë norma juridike të cilat i ka parapar ligjvendësi, do thotë kështu qëndron koncepti gjithëpërfshirës. Edhe në këtë rast për pyetjen, por edhe gjëra të tjera të adhurimeve. Por adhurimet janë çështje fikse të fiksuara, do thotë me shpallje, qoftë drejt për së drejti me Kur'an ose përmes do thotë shpalljes që ka përmes pejgamberit alayhis si fjalë, veprim apo pëlqim. Padyshim që këtu ka urtësi. Unë këtu do ta kanalizoja do thotë pyetjen
ose t'ja përmisoja pyetjen, se ku qëndrojnë urtësitë. E padyshim që për shkak të ngarkesës së madhe të femrave me punë të përditshme, dhe në anën tjetër duke qenë se femra do thotë ballafaqohet me disa sfida ose sfidohet gjatë çdo muaji, do thotë çështja e ciklit, çështja e shtatzanisë, çështja e lehonisë, këto janë probleme të vazhdueshme, prandaj dhe Zoti i Madhërishëm ka paraqur norma lehtësuese për to. Pra, mos thirrja e ezanit nga femrat dhe mos përgjegjësia për të qenë imam për femrat është mëshirë nga Zoti. Nuk është domethënë një lloj inferioriteti për to, ose nuk është do thotë një padrejtësi që mund ta adreson dikush ose pabarazi, mirë po kjo është mëshirë nga aspekti i Islamit. Në qartë. Do të vazhdojmë tutjet, mirëpresim një tjetër telefonues. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Desha ta bëj një pyetje. Një shoqe imja është 40 vjeçare, kur ka qenë e re ka qenë shumë e shëndetshme. Por tani me kohë shumë e semur edhe ka probleme me lëkurë, jo vetëm mjekët më të mirë, por edhe shkencëtarët mundohen me zbulu se çfarë ka nuk e din. Ka probleme me lëkurë vetëm në fytyrë. Ajo dyshon që dikush i familjes gjen vazhdimisht sa ndërprerje telefonat. Nuk e përfundoj pyetjen, sidoqoftë ndoshta lajmërohet më vonë për ta sqaruar më detajisht, po. Inkuadrojmë tani një tjetër telefonat, urnani. Selam aleikum. Aleikum selam. Disa një pyetje për hoxhën. Po. Unë ka vdek gruaja nidës, edhe kur i kena bërë shtatat, mama jam kur i na kon të hangër bot, e halvën që e ka pas ajo nuk e ka hangër edhe ju ka hek halvëja, nuk ka pas ato veç në pasme. A ka mund një përgjigje prej hoxhës, a mundet me kon me vërtet, që mundet me kon? Nuk e ka hangër halvën? Nona nuk e ka hangër, ama halva nuk u kon ato heq. U zhduk? Apo? Urna? U zhduk halva, apo? Po, u zhduk. Po, nuk u kon heq ato. Kur ja kena qit pasme, nuk kon me halve me kret, kur e ka marrë ajo me hangër, nuk u kon halva. Interesant. Mirë, faleminderit për telefonatën. A kemi tjetër telefonues? Po? Jo. Diçka probleme me lkurën, nuk mund të zbulohet. Realisht këto janë gjërat të cilat i takojnë medicinës, do thotë pas të pyetjes që parashtruan, do thotë kanë dhënë mundin e tyre për të sjellë domethënë barra medikamente, ilaçe mirë, po si duket nuk kanë ra, po kjo nuk do të thotë që të mos kërkohet me tutje. Pra nëse këtu kanë kërkuar shërim të kërkohet jashtë. Pra ka mundësi që tek ne do thotë për shkak që ende nuk ose kemi mungesa realisht të avancimit në aspektin e medicinës, ka shtete të cilat janë njohura dhe mund të kërkojnë shërim në shtete tjera, në Evropë ose në vende të tjera. Pra nuk duhet të bëhen vesh për. Po, nuk bën që t'ja atribojnë këtë çështje do thotë problemeve të tjera për ta hjek do thotë merakun. Pse jo me bën një rrugje do thotë të një hoxh nëse ka dhe ndryshime të tjera, do thotë nëse ka ndonjë sinjal i cili realisht ndërlidhet me ta, do thotë nëse ka fobi ose ka çrregullime domethënë që lidhen me aspektin psiqik, e pastaj si rezultati i saj mund vije edhe te problemi deformimit të lkurës, kjo mund të ndërlidhet pjesërisht. Mirë po të mos keq kuptuar shikuesit, domethënë këto çështje i takojnë medicinës, realisht të kërkon shërim nga aspekti medicinal. Ka vdek thot gruaja e Axhës, nëna nuk e ka ngrënë hallën, por ajo është zhdukur thot nga pjata. Realisht nuk kam ndonjë koment të veçantë për këto. Shpesh edhe këto janë gjëra të cilat mund të trillohen në raste të tilla, ose do thotë nuk ka ndonjë diçka të veçantë që realisht ndërlidhet me aspektin fetar. Ka disa fakte që realisht gjinët i bartin gjërat, gjysendet, i bartin monedhat, i bartin gjërat për një dhomën tjetër, ku ta diun, mund të jetë ndonjë veprim i tillë, do thotë ku nuk bëhet bismillah, ku ta diun, për atë arsye preferohet që kur i lëm gjërat. Po gruaja ndoshta nuk do duhet të jetë e shqetësuar, pse është zhdukur. Jo, absolutisht, kjo po këtu do të vijë se ka raste ku për shembull e vendos arin në dhomën e saj, ose para, edhe pas një kohë nuk i gjen, ose gjen një dhomë tjetër. Për atë arsye preferohet që kur i lën gjysendet, kur vren kësi lloj veprimi shtëpi, kur ti vendos, bën bismillah edhe vendos një gjë për mi ta, edhe nuk ka më probleme. Mirë po do thotë nuk ka vend për shqetësim, pse
nëse, po pretendojmë ose presupozojmë që nëse i ka hallva domethënë ose se ka gjetë pranë veti, nuk ka nevojë për shqetësim se s'ka diçka të veçantë. Qartë. Kemi telefonues të tjerë tani në linjë, alo? Alo, selam aleikum. Aleikum selam. E fata i pyetje për hoxhën në ndërun. Po. Për unë ku jam ngrit, për sefer domethënë jam habit edhe ku bo alarmin 3 sahati më ngrit. Edhe ku përfundu se fyrën në 3:35. Domethënë jam përgatit ku marra vesh jam shku në xhami, edhe gjeta xhamin në mshel, domethënë në atë moment e morra vesh që ku më gabuan orë. Edhe sa do kum vazhdu agjerimin vetëm dashka një ditë, am pranohet ditë ato ditë në kontakt. Më fal, lutem, kur je zgju, a ke pa që është ora 3 apo ke menduar që është ora 2? Jo, vetëm te dera xhamis ku më shku për mi fal sa bojnë aty ku marr vesh që domethënë xhamia mbyllë ku marr vesh që diçka ku më gabuan orë. E qartë. Selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit. Kemi një tjetër telefonues, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Desha ta pyes hoxhën shpesh më vjen me lexu rovreshat. Çka janë? Mirë, e qartë. Faleminderit. A kemi tjetër telefonat? Ja. Atëre hoxh, pas ka gabu. Në rastin e tillë, domethënë ky e vazhdon agjerimin dhe nuk ka nevojë për kompenzim. Për faktin se është ngrit llogaria ndaj atyre të cilët realisht bojnë veprime të do thotë jo në kontroll ose nga harresa, nga gabimi ose nga harresa, do thotë është ngrit llogaria ndaj tyre. Siç edhe praktikisht Allah ka cituar këtë në Kur'an, Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na, o Zot mos na ngarkon neve nëse harrojmë apo gabojmë. Është përgjigje Allahu qad fa'altu, në veç e kam bakët. Dhe pejgamberi sa më thotë se është ngrit llogaria ndaj ummetit tim për këtë gjë, domthon kur ka harresë. Prandaj personi në fjalë derisa ka menduar se ende ka kohë të syfyrit. Do thotë nuk kemi të drejtë ne ta akuzojmë, po pse se ke shikuar. Por nuk kemi të drejtë ja bëjmë këtë akuzë derisa harresa edhe gabimi janë evidente te njeriu, prandaj me mendimin se është ende ka kohë, sipas ti ka përfunduar. Pra krejt kjo radhitje tine me kuptuar që është ka menduar që është krejt brenda kufirit. Dhe ka dalë realitet që është jashtë, atëherë e vazhdon agjerimin dhe s'ka nevojë për kompenzim. Qartë, kemi telefonat tjetër? Kemi telefonat dhe ndërkohë shikues të nderuar, tani është koha që ne të shkëputemi për pak çaste, do të rikthehemi pas pak për të vazhduar komunikimin me ju. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, po shoqëroheni së bashku me ne me emisionin Freskia e Ramazanit, ndërkaq gjithashtu është me ne hoxh Sadat Rrustemi, me cilin po bashkë bisedojmë lidhur me çështjet të cilat ju po na i prezantoni. Ndërkohë hoxh shikuesi më herët pyeti çka janë robreshat që përmenden. Po. Nëse synohet vetëm si emërtim, si emër, si nocion, do thotë qëllimi është për adhuruese, për kushtuese ndaj Zotit. Kjo është një robreshe e Zotit, një krijesë e Zotit, e cila është e përkushtuar ndaj Zotit, ndërsa nëse është për qëllim aspekti, do thotë si aspekt terminologjik, realisht, është fjala për sklavet e luftës, që i përmend do thotë Zoti, nëse në një vend kjo ka qenë të kaluarën kur ka patur sklav të luftës, kur janë robëruar njerëzit, qoftë prej meshkujve, qoftë prej femrave, dhe janë përmend do thotë në Kur'an ose kanë ardhur përmes gjuhës pejgamberit sa më robëreshat, të drejtat e tyre, obligimet e tyre, karshi tyre kështu më radhë. Qartë. Mirëpresim telefonuesin tani. Alo? Alo? Po? Kam një pyetje për hoxhën. Urnani. Nëse mundet më na shpjegu diçka lidhje me dhikrin, kujt ne kemi obligim ja knu dhikrin e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Edhe në çfarë kohe knot dhikri i mëngjesit. E qartë. Ndërkohë regjia thotë kemi edhe një telefonat tjetër, e mirëpresim. Alo? Alo? Po? Mirë dita. Mirë dita. Dashta me vetë hoxhën, a bon mu më makë në hatë në djali vlogja, djali jam. Edhe njëherë të lutem, edhe njëherë bëje pyetjen. Hatë me. Po? A bon më ma kënu, mu ja djali vlogja, djali jam, të në zdi me redzu Kur'an.
Ditën e mirë. Ditën e mirë, kalofshi mirë. A kemi një tjetër telefonat? Jo. Mirë, thot shikuesja, dhikri kujt i dedikohet edhe kur bëhet dhikri mëngjesit? Dhikri është adhurim në vetë, sikur që është namazi adhurim në vetë, agjërimi adhurim në vetë, haxhi e adhurimet të tjera që janë, edhe dhikri është fjala dhikr do thotë përkujtim, me përkujtu Zotin, me madhëru Zotin përmes leximit të disa lutjeve të veçanta. Pra, fjala është që i adresohet Allahut, për Allahun bëhet kjo. Sa e përket kohës, do thotë dhikri ka dhikr të kufizuar me kohën dhe ka dhikr që nuk është i kufizuar me kohën. Nëse pyet se ka pas për qëllim për kufizimin e dhikrit të mëngjesit dhe mbrëmjes, dhikri i mëngjesit bëhet pasi që të përfundon dhikri i namazit të sabahut. Pasi të përfundojmë, pra nga 33 herë. 33 herë subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tesbidohen, kulu Allahun 3 herë, dy kulaudhat ka 3 herë. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu ala kulli shay'in qadir 10 herë. Kompletojmë pra dhikrin e namazit që lidhet me namaz. Pastaj filloj me dhikrin e mëngjesit. Deri në lindje të diellit është koha e rregullt. Nëse në mungesë që si ka dalë gjumi ose harresa, s'ka mujt me bë deri në lindje të diellit, bën me bë edhe mas lindjes së diellit, pra ka shpërblim për dhikr, mirë po humb shpërblimi i kohës. Ndërsa dhikri i mbrëmjes bëhet domethënë mas namazit të ikindis. Mes ikindis dhe akşamit është koha më e përshtatshme, por që mas namazit të ikindis domethënë fillon veç koha e dhikrit të mbrëmjes. E qartë. Kemi telefonat? Alo? Po. Selam aleikum. Aleikum selam. A kesh bo me e po një pyetje hoxhës? Po. Unë kam një vajzë në Itali, po aja dëgjish është se 4 vjet ose martone fëmijë s'ka. Çka mund me po të ashtu se s'ka që pas më përmend një. Nuk i don fëmijët? Jo. Mirë. E Ramazani në Mirë, me kuptuam. Faleminderit. Haj, natën e mirë. Natën e mirë. Dikun është natë, dikun ditë, por hatmen a bën me jaknu djali ose nipi? Realisht mendoj se kjo pyetje ka nevojë për sqarim. Që pyetja realisht e kuptoj drejt të gjithë ata që bëna përcjellin se paraprakisht nuk njihet një kontribut i tillë realisht në shoqëritë islame, më i njohur është për të vdekurit. Ndërsa për të gjallit me dediku njëri tjetrit hatme nuk është i njohur. Edhe pse do thotë në aspektin e përgjithshëm, do thotë siç e kemi theksuar edhe në të kaluar se kjo pyetje, kjo çështje ka divergjenca të dietarët islam. Do thotë që nga gjeneratat e para e gjerë më sot, mirë po mendoj se ajo që qëndron te shumica, po them, te shumica e dietarëve islam se e kanalizojnë në mesin e shpërblimeve të përgjithshme, çështjen e leximit të Kuranit për të tjerët. Prandaj këtu mund të adresojmë edhe këtë çështje, do thotë nëse është i përkushtuar ose ka vendosur veç djali ose djali i vëllaut të ngjashëm mja dediku, edhe pse na jemi më të nevojshëm për vetvete me lexu vetit Kur'an, ndërsa ka forma tjera të respektit ndaj nanës ose ndaj kunatës ose ndaj anëtarëve të tjerë. Qartë. Vazhdojmë tutje, mirë presim telefonuesin tjetër. Alo? Alo? Po? Jam një vajzë nga Vikinja, jam me mbulesë. Edhe mrena o burrit, se moj mbulesën, a jashtë, të dalë e moj mbulesën. Edhe një pyetje, a vam një avan? Edhe njartë të brenda oborit e hjek mbulesën? Po, e jashtë kur dalë e vnaj. Mirë. Pyetje tjetër? Edhe jam në ndim sociale, jam pakon muhe me vënd vitra. Mirë. E kuptuam. Shkuesi më herët tha se vajza nuk ka fëmijë, nuk do të bëj fëmijë. Agjeron. Paraprakisht mendoj se edhe mund të jetë këtu çështja e planifikimit familjar. Po 4 vite martesë. Duhet të potencojmë ndoshta disa gjëra që ka mundësi që të ketë ndonjë çrregullim, do thotë edhe medicinal ose shëndetësor që ka nevojë për trajtim shëndetësor e që ndoshta ndërlidhet pastaj me ato që edhe kur të tjerë do thotë ja bëjnë pyetjen ose interesohen sikur e neveritin. Po. Edhe mund të jetë edhe ky opsion, do thotë që ka mundësi që
të bëni lloj planifikimi edhe pse mosha e popullin tonë. Pse po prisni, pse s'po bëni edhe një fëmijë? Mosha e saj, domethënë, realisht kjo është që prindit domosht shqetësohen për shkak të moshës domosht që ka, që tani veç është mosha e duhur ose përfundimi i moshës realisht, mirë po unë them që kjo çështje mund t'i takon anës medicinale ose shëndetësore, mos ka ndonjë çrregullim ose ndonjë problem, eventualisht nëse ka probleme të tjera që nuk i atribuohen anës shëndetësore ose do thotë medicinale, do thotë ka ndikime këtu, do thotë nuk mund ta përjashtojmë që mund të ketë edhe ndikime, do thotë djajt ta cytin ta fiksojnë kështu me radhë, pra pse jo nëse ka nevojë po them edhe një herë që ta bëni një kontroll apo ta bëni një lexim një rrokje të dikush që është i njohur, domethënë edhe pra shikuesi nuk e përmendi arsyeën pse nuk do fëmia, jo, por nuk i do. Mirë, kemi një telefonat në pritje, e mirëpresim. Alo? Do është tani pyetje Hoxha. Po? Kanë thamnat gjëna me shku me fal taravit. Po? Edhe është as për mendimin tim unë mendoj që është se vap. Pyetje tjetër a keni? Jo, faleminderit. Faleminderit edhe juve. Nëse bën me agjeru. Edhe një herë të lutem. Edhe një herë të lutem bëje pyetjen. Sepse keni fol derisa jeni kanë duke pritur në linje. Tani jeni inkuadruar në emision. 6 ditë që valet që agjerohen. A bën me agjeru gjitharen. Për qënë se i agjeroj dhe ato 3 ditë të hëndës të lutë. Dhe më thonë 9 ditë të rem, a bën me agjeru. Apo të shysh. Selam aleikum, natën e mirë. Aleikum selam, natën e mirë. Thot jam mbuluar brenda oborit të ri pa shami jashtë me. Realisht obori është pjesë e jashtme. Vetëm me përjashtim nëse është i rrethuar me borë, nuk ka shtëpia për rreth, edhe nuk ka shtëpia përtej më sipër që mund të shihet nga dikush, nuk ka problem. Por ndryshe nëse ka fqinj që mund ta shohin që shtëpitë e tyre janë të ngritura paralel me tyre ose mbi muri, apo domethënë mund të rrezikojë që të hyjë dikush, është më mirë domethënë që të mbulohet realisht sepse obori është tash pjesë e jashtme. Është më mirë që kur del vetëm nëse është e sigurt domethënë që nuk ka domethënë që mund ta shëhet dikush, por ndryshe me e qetë për ta që të del me mbulesë dhe jashtë në borë. A obligohet me dhënë vitrat derisa jeton me ndihmë sociale? Derisa jeton me ndihmë sociale, nëse ndihma sociale që afrojnë ka grumbullu, ka para të mjaftueshme, do thotë i obligohet të dhënie vitrave, pra nëse ka grumbullu mjaft, saqë domethënë e arrin do thotë normën e duhur, ndërsa nëse nuk ka para të mjaftueshme, se sociale mund varion ose sidomos tash muajin e Ramazanit njerëz mund t'i afrojnë të tjerë t'i afrojnë një sasi shumë të madhe parave, atëherë domethënë jep vitat në aspektin human. Dietarët islam e preferojnë që edhe i varfëri nëse ka grumbullu pasuri ose i kanë çu pasuri realisht, qoftë prej vitrave, por qoftë prej zakatit ose sadakat të përgjithshme, ka në një favor po se dëm pasuri, preferohet domethënë me dhënë edhe ai ose ajo edhe vitrat. Femrat me i fal teravit është gjuna apo sevap në xhami? Është e lejuar. Do thotë edhe femra është e lejuar me i fal teravit dhe ka shpërblim. Do thotë nëse i fal në xhami pa lënë mungun ndonjë prej obligimeve që i ka në shtëpi, karshi burrit ose do thotë karshi vetvetes. Fillimisht i kryen ato obligime sepse namazi i teravive në parim është pra vetëm preferencë, nuk është obligative dhe kjo vlen për dy gjinit. Pra është e lejuar në parim që edhe femra t'i fal namaz t'i fal teravit nëse pra nuk lën ndonjë obligim tjetër pa e kryer. Qartë. Ne presim telefonuesin tjetër. Alo? Alo, mirëdita. Mirëdita. Më falë, du m'ja bë hoqës një pyetje, jo me operacione, kom gjunan që se nuk agjeroj. Edhe një pyetje tjetër, vllai jam shkon shkollë, punon, po ditën. A ka gjuna dhe kënd nëse nuk agjeron? Faleminderit edhe juve. Thot a bën të agjerojmë 6 ditë me radhë të shevalit plus 3 ditë të mbetura. 3 ditë të bardha thot të muajit. Bën me agjeru, domethënë edhe 6 ditë e shevalit bën të agjerohen pa ndërprej,
për të mos thonë që ka prej dietarëve që e preferojnë këtë, sepse 6 ditë e Shevalit janë me kategori. Kategoria më e pëlqyer, pra është që të fillohet me njëherë pas ditës së parë të Bajramit. Kjo është që e kanë kategorizuar dietarët. Kjo është kategoria më e mirë e agjëruesve. Pastaj kategoria tjetër është që do thotë ti agjëron radhazi. Por ndryshe është e lejuar që ta ndan si të don. Merosisht mbrana do thotë Shevalit të përmbyllen 6 ditëve. Njëkohësisht nëse don me ndërlidh edhe me 300 ditëve të bardha, është e lejuar krejt nëse mund të qëndron, s'ka problem. Jam e operuar, thotë nuk agjeroj, derisa vllai gjithashtu punon, është në shkollë. Po. Ajo që bën të mos agjeroj. Po, do thotë ajo që janë të operuar realisht konsideron trajton si të smuar, nëse edhe pse kjo varion, operimi mund të jetë i lehtë ose mund të jetë një operim i thjeshtë, nëse operimi e pengon agjerimin, ose thonë më mirë, nëse agjerimi e vonon shërimin e smundjes, atëherë do thotë nuk e ka obligim me agjeru, i kompenzon ato ditë mas muajit të Ramazanit, ndërsa ai që është në shkollë dhe punon, do thotë varësisht prej gjendjes së tyre, shkurja në shkollë dhe puna nuk janë prej kriterëve që e ndalojnë agjerimin ose që e amnistojnë agjëruesin. Realisht ai që shkon në shkollë ose që punon e ka obligim të agjeron, mirë, po nëse ka pengesa praktikisht e mundon skajshëm agjerimi, ka të drejtë ta e prish atë ditë, jo të Ramazanin. Edhe ai që punon është i njëjtë, domethënë, nëse punëtorin fizik e lodh puna skajshëm, saqë do thotë mund të vijë në gjendje të alivanosjes, atëherë i lejohet me prish atë ditë, ama jo me prish këtë Ramazan, jo me hangër këtë Ramazan. Jo, absolutisht duhet të ngriten të dytë, edhe studenti, edhe ai që shkon në shkollë, edhe ai që punon të ngriten në syfër, ta e bën jetë agjerimin, të startojnë me agjerim, nëse i paraqiten pengesa gjatë ditës, pengesa po themi të cilat e rëndojnë, sepse të gjithë ne kemi pengesa, sepse agjerimi është një sfidë. Për faktin se është pyetje një problem shumë i madh. Mirë, por nëse ka një problem shumë të madh, atëherë do më ka drejt me prish. Qartë, vazhdojmë tutje, mirëpresim një tjetër telefonat, alo? Dhe duhet t'i themi që të largohet prej televizorit. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Jam vëlla musliman dhe desha ta pyes hoxhën. Kam motrën që është i fol 5 vakte, po është në lidhje tash ti domethënë me vandrën, nuk e lësius se lejon, po dyqysh nuk pranon hala thot tjerë më mbulu aja ku shumë që e ka ondër jetësore të mbulu. Pra ata kisha do shpi hoxhës me një përgjigje, Allah i shpërblet. Në qartë, faleminderit. Kemi një tjetër telefonues. Ka ikur? Po, mirë thotë, dhëndri e pengon motrën. Realisht, këshilla jonë është me që jemi tani në 10 e fundit Ramazanit, unë e këshilloj do thotë dhëndrin e tyne që ta e shfrytëzon edhe këtë pjesë të mbetur të Ramazanit, që është pjesa më e artë e arritjes së shpërblimeve, e që ti tani pikërisht ai ka shpërblim. Pse mbulot gruaja? Se realisht shpërblimi është vetëm për gruan, sepse është obligim individual. Mirë po, me qenë se po e pengon, atë nëse e largon pengesën, nuk e pengon, e ka shpërblim të Zoti. Edhe ky pra shpërblet që do thotë ja ka mundsuar gruas, prandaj duhet ta kupton se i thotë se është e re. Po, mbulesa domethënë është ligj i Zotit, e që realisht hyn në statutin e obligimeve dhe si status i normave islame mirët nga mosha madhore. Martesa, derisa është e martuar, atëherë domethënë është legjitimi që është e pjekur. Edhe nuk është më e re çështja e mbulesës, është sikurse pjesë tjera të adhërimeve, sikurse namazi, agjerimi, pra derisa i obligohet namazi, i obligohet agjerimi, shkurja në haxh, dhënia e zakatit, atëherë mbulesa është pjesë e saj. Kështu që do thotë ne e këshillojmë që t'i kthehet Zotit, t'i kthehet Allahut dhëndrit tyne dhe mos ta pengon gruan, sepse realisht përmes lejimit të mbulesës, përveç që ka shpërblim te Allahu, i harmonizon edhe më tepër raportet me gruan, ose do thotë bëhet një shkaktar që të kalojë një jetë më të mirë se që e kanë pas. Dhe në kundërtën mund të jetë edhe një shkas që edhe të zbehen raportet, sepse
ja pengon një të drejtë që është e drejtë ekskluzive e saj. E që kur flasmi pastaj për të drejtat individuale, absolutisht burri nuk ka të drejta e pengon gruan në këtë rast. Absolutisht nuk ka të drejtë as fetare e as ligjore. Të paktën ka ndëshkim të Zotit, por edhe nëse ngrit pa di, domethënë mund të merr edhe penalizim për shkak se është e drejtë e saj mbulesa. Mirë, po për të mos do thotë këtyre çështjeve, është mirë që ai ta shfrytëzon këtë pjesë të mbetur siç thash të Ramazanit që mos ta pengon gruan në mbulesë dhe kështu kalojnë një jetë shumë të mirë, sepse kur dy bashkëshortët i harmonizojnë idetë, i afrojnë, i parafrojnë idetë dhe realisht janë kashin njëri tjetrit që ta ndihmojnë me ide, me veprime, padyshim se veç ka lumturohet jeta e tyre. E qartë, vazhdojmë tutje. Mirë presim një tjetër shikues. Alo. Mirëmbrëma. Selam aleikum. Aleikum selam. Falëndesta, më janë një pyetje hoxhës. Po? Janë më herët ju më falën, domethënë kam agjeru një po të gjithë, po kam diçka si dërtuta, dhe frika, po kam do drevë me se si alivanut, më vjen kry veçërat për rri, një punë si të bëj për lome. Do thot, as nuk faleni, as nuk agjeroni. Jo, kom provu më falen, një po më rokin ato drevmet, edhe që po kam qep me punu e më falen, po se di më rokin, me njështë si vizjona, kam e ndodhë qka. E kuptuam. Faleminderit. Do me ndihme. Tani do t'i përgjigjet hoxha. Mirë, tani mi presim një tjetër telefonat, alo? Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Do shta një pyetje hoxhës. Nëse të bijem, edhe me thonë shahadetin, kullu Allahin, dua me bon, fejse, a bon, a së. Ku me bo dua? Në fejse, në gjatë namazit. Po. Mirë, e kuptuam. Faleminderit. Pra thot janë falë, për tani nuk falem, ka... Ky është një shqetësim realisht, i cili domethënë personin fjalë duhet të rrinë vetit gati ose të përkujdeset për vetveten, sepse falja e namazit pastaj lënia rrezikon, domethënë rrezikon person. Mirë, po duhet i merr shkaqet që kanë qenë deri aty, edhe pse i theksoj disa arsye, domethënë që realisht ato nuk janë arsye të justifikueshme, janë çytje për djallit. Se realisht djallin nuk do thot merr iniciativa paraprake të përshkallëzuara për me e pengu dikon nga kryerja e një prej ritualeve në këtë rast namazit. Prandaj unë këshilloj që të pendohet, ka mbetur edhe një pjesë e artë, siç e ka marrë e Ramazanit, të shfrytëzon këto net më të mira të jetës, jo vetëm të vitit që janë të jetës, sepse mund ta dakordojmë do thot të presim natën e kadrit ose të takohemi me natën e kadrit, kështu që unë këshilloj që tani të pendohet tek Allahu, të i shmanget mëkateve, sepse lënia e namazit nuk mund të pasoj, domethënë ndryshe post me shkelit të ndonjë mëkati, do thot që realisht vije si rezultat pastaj e lëni se mos kryes obligimeve, pra të ruhet mëkateve, të pendohet tek Allahu i madhërishëm dhe të merr forcë, të merr guxim. Do thot këto çështje dojnë me hapu, me qit hapin. Po unë jam fal, do të falna. Derisa është, do thot në aspektin psiqik është mirë dhe në aspektin shëndetësor nuk ka pengesa, atë çytjeve nuk duhet të vihet vëmendja ose veshi siç themi ne, duhet të largohen ato çytje, të cilat realisht e rrezikojnë edhe jetën jo vetëm në aspektin shpirtëror. Pra, jo vetëm që rrezikohet nga aspekti i besimit, por rrezikohet nga aspekti shëndetësor, sepse domethënë çytjet pastaj shkaktojnë kompleksitet edhe shkaktojnë çrregullime edhe mentale, e pastaj si rezultati i kësaj vije deri te edhe çrregullimi fizik dhe biologjik, sikur që edhe cek nuk mund të bëjë edhe punë tjera. Prandaj, derisa nuk ke ndonjë problem shëndetësor konkret, ke nevojë vetëm të bësh bismillah edhe starto, asgjë më tepër. Sepse të gjitha këto janë domthonjë çytje të djallit dhe nuk bën që të ndëgjohet do thotë djalli, sepse siç e ka Allahu në Kur'an, djalli do thotë tenton të i frikson
miqtë e Zotit, ose ata të cilët janë të përkushtuar ndaj Zotit, kështu që nuk ban që të ndëgjohen çytjet e djallit ose veprimet e tija për ta penguar domethënë për kryerjen e një urdhri të Zotit xhel xhelal. Qartë. Dua në sejdë. Dua në sejdë bën me ba dhe jemi thirrur që të bëjmë dua, mirë po jo domethënë suratul Ikhlas ose kulu Allah. Kulu Allah nuk e ka vendin në sejdë, po duat e përgjithshme. Duat e përgjithshme të cilat janë të thurura që i ka praktikuar pejgamberi sa apo që ti ke nevojë. Edhe nëse nuk i din në gjuhën arabe, edhe nëse nuk i din për shkak të moshës ose për shkak se është fillestar, bën të lutet edhe në gjuhën që e kupton, këtë rast gjuhën shqipe. Qartë. Vazhdojmë tutje, mirë presim një tjetër telefonues tani. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Pesa mi aboni pyetje vogël, kur më ka vdekur vjera, kam gjetur në një enë të mbushur me pakoj që është la gjenazja. A bën me ditë çka është kjo të hranit të bëmë këtë që kam gjetur brenda në dollapat të kuzhinës? Edhe një herë të lutem, se e the shumë shpejt pyetjen. Nuk e kuptuam. Kur më ka vdekur vjera, po. E kam gjetur në një enë të mbushur me pakoj që është la gjenazja. A bën me ditë çka është kjo, çka kam mujt me bëmë këtë oj? E qartë. E kam gjetur brenda në dollapat e kuzhinës. Mirë. E kuptuam. A kemi edhe një tjetër telefonat në duket? Po. E mirë presim. Alo. Urnani. Iko. Mirë hoqë si e trajtoni këtë që përshkruaj shikuesja? Fillimisht unë do të këshilloj që ta e derdhat ujë. Bën bismillah, ta derdh ujin. Nëse është jashtë banjës, nëse në banjë që derdh ujin, s'ka kur farë problemi, mos krijon ndaj panik, mos krijon ndaj fobi, ndaj frikë diçka, se nuk ka vend për frikë. Ky është realiteti. Edhe pse ka abuzime shpesh me kufoma, me xhenazë, me ujë të xhenazës, ata që janë mendim këqinji ose që tentojnë të bëjnë veprime të këqija, i shfrytëzojnë këto raste për manipulim të magjisë e kështu me radhë. Mirë po, domethënë nuk ka vend për ndonjë friksim, se ka mundësi që ta ketë harru dikush. Mos të kuptohet në mënyrë të drejtë për drejtë që ka tentuar dikush të bën diçka, sepse nuk ka të drejtë qoftë ai që pyet ose të tjerët ta etiketojnë personin që ka pastruar kufomën se ka pretenduar me diçka, pra mundohet që i ka tepruar ujë, që është domethënë na shkojmë në atë aspektin e drejtë për drejtë, që të kuptohet i ka tepruar ujë dhe i ka mbetë ashtu, sepse ai që pastron kufomën kanë një herë dhe për shkak që është i preokupuar me pastrimin e kufomës nuk i kthyer gjëra të tjera. Po të mirët kjo kështu një herë. E pastaj do thotë mirët se do thotë mund të jetë edhe ujë jashtë kufomës, që e ka derë dikush që ose e ka mbush atë anë dikush që kjo nuk është ndjeni për te, pra e derdh atë ujë, e hedh dikon pa kurfar problemi, pa kurfar kompleksimi. Qartë. Vazhdojmë tutje. Kemi një tjetër telefonat. Alo. Po. Selam aleikum. Aleikum selam. Ka mundësi u gjëti pyetje? Po. Nana ime është 72 vjeç, gjithmonë ajo fal, po nëse zën gjumi është flejtë në të kohë e namazit, ajo në gjumë falet. A më ka zu, a është mirë, a keqa. Në gjumë falet? Po, dhe në gjumë falet, se të kohë e namazit. Në gjumë falet. Qysh falet në gjumë? Edhe njëherë të lutem, në hezë sharo pakës, qysh falet në gjumë? Nana jem është lejtën, tash, kënë kohë e namazit. Ajo tash falet, si kur falet kër është qutë. I bën veprimet? A i bën veprimet e namazit në gjumë? Apo e shë ëndër? Po, i kënon dovë të krejtë veprimet e namazit. E qartë, mirë, faleminderit. Kemi një tjetër telefonat, e mirë presim, alo? Pyetje për Hoxhën. Po? Mami agjeron për nga njëherë po nervozohet e po na bërtet. A është gjina? Ju e po e dëgjoni mamin? Po. Mirë. Faleminderit. Kemi tjetër telefonat? Mirë. A ka mundësi Hoxhë njëri duke fjetur ta kryej namaz? Realisht në fund të normale nuk mund të ndodhë kjo, mirë po ka mundësi të jetë një lloj kotje ose në çrregullim realisht që ka nevojë ndoshta edhe mosha e saj e bën që të ketë ndonjë problem, se për ndryshe në mënyrë normale ne jemi thirrur që rritet fetare të bëjmë zgjut.
Për atë arsye dhe është ngrit llogaria nëse gabojmë kur jemi fjet, ose nuk e kryjmë një rit në çat kohë kur është dashur me kry për shkak të gjumit. Qartë. Mami thotë është nervoz, ne e dëgjojmë. Unë këtu do ta bëj një ndërhyrje dhe një këshill për gratë, për nanat, edhe për prind përgjithësi, po sidomos për nanat që realisht janë të ngarkuara me punët e tyre të përditshme. Edhe agjerimi është një sfidë, është një ngarkesë, nganjëherë mund të ketë edhe çrregullime, domethënë probleme shëndetësore, por kjo nuk është arsye, ose nuk do duhej një agjerues, një nan, kështu të vepron me fëmijët e saj, sepse fillimisht e zbeh vlerën e agjerimit. Sepse ka në hadith kutsi transmetuar për Abu Hurajrës radhiyallahu anhu, ku pejgamberi sa më thotë se ka thënë Allahu xhalla xhelalu, kur dikush për juve agjeron, mos ta ngrit zanin, mos të bërtet, mos të del pi kontrollit. Me këtë gjest zbehet vlera e agjerimit. Pra, ajo nën, ajo motër e ka zbeh, ose vazhdon, nëse vazhdon me këtë ritëm, vazhdon ta zbeh vlerën e agjerimit. Një, nën dy, kjo ndikon shumë keq, shumë negativisht në aspektin psikologjik të fëmijët, sepse fëmijët modele kanë prindin, këtë rast nanën, se qysh duhet me agjeru një musliman. Aq më tepër nëse fëmijët i qasën dëgjimit të ligjëratave, për cilës sikur që është pyetje janë fjalë, sigurisht e përcjell këtë emision, edhe ndëgjon për vlerat e agjerimit, thotë si ti bashkëtash mes agjerimit nënës edhe asaj që thret Islami. Prandaj pra duhet nana të jetë modeli më i mirë për fëmijët e saj, apo ti inkurajoj aq më tepër nëse fëmijët janë të vegjël dhe nuk e kanë obligim agjerimin, duhet të jetë shembull me veprimet e saj. Edhe fëmijët të jenë pak mund më të të del dëgjueshëm. nganjëherë edhe nana prej kontrollit ose fëmijët të mos e ndëgjojnë, por megjithatë duhet të jetë me limit. Andaj edhe këshilla është edhe për fëmijët që fëmijët ta ndëgjojnë nanën, të ndihmojnë në kryerjen e punëve, sepse grumbullimi i punëve edhe lodhja për agjerimin nganjëherë mund të del prej kontrollit, mirë po megjithatë nana është nën dhe ajo është edukatorja që realisht nuk bën ta e bie punën të del prej kontrollit që të jep një leksion jo të mirë fëmijëve. Qartë. Vazhdojmë tutje, do të inkuadrojmë një apo dy telefonata të fundit. Alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Desha me ditë hoxhës. Po. Gjatë agjerimit është një natë vonë prej është një mësua prej dëmonë s'ka mëjtë mësua në sëfyrë. Në kohën e azanit sabat, dhe më kam pi ujë. Më kam ban jetë edhe kam pi ujë. A është e prishme kjo ditë? Ju falenderoj. Selam aleikum. Aleikum selam, falenderoj edhe juve. Inkuadrojmë edhe telefonuesin tjetër. Alo? Iku. Tra në kohë të sabat. Nëse ky person është zgjuar sikur se i pari që jemi përgjigj këtë në fillim të emisionit, ose zgjuar me vonesë duke mos e shikuar kohën edhe orën, veç kur e ka pasur që do thotë koha tani është skadimi apo para saj ka pi, domethënë mendoj se nuk ka nevojë për sëritje të kësaj dite. Në qartë, dhe kështu hoqë erdhëm në fund të emisionit. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit edhe ju. Shkues të nderuar, kjo ishte biseda që realizuam me hoxhën, respektivisht doktor Sadat Rrustemi. Ne do të takohemi inshallah emisioneve të tjera, deri atëherë mirëmbëjtje dhe selam aleikum.